Kriu i opozitës Lulzim Basha e cilësoi Edi Ramën një kërcënim dhe rrezik për jetën dhe sigurinë e çdo familje shqiptare, duke ju referuar rastit të Vladrin Pietrit, i cili sipas Elis Blu rezulton i dënuar për trafik droge në Itali, Basha vuri në dukje uzurpimin e të gjithë pushteteve në Rama me një bandë kriminalësh e ajdutësh, të cilët i duhen për të vjedhur. Basha e bëri këtë deklaratë me një postim sot të shoqëruar me një video që e ka shpërndarë në rrjetin social Facebook. Edi Rama është kërcënim dhe rrezik për jetën dhe sigurinë e çdo familje shqiptare. Ai ka uzurpuar të gjitha pushtetet me një bandë kriminalësh e ajdutësh që i duhen për të vjedhur Shqipërinë. Vladrin Pietri duhet të merret urgjentisht i pandehur sepse ka shkelur ligjin e dekriminalizimit, duke fshehur të dhënat mbi të kaluarën e tij si trafikant droge. Por Edi Rama i ka dhënë urdhër prokurorisë së korruptuar që ta mbrojë nga ligji i dekriminalizimit. Për sa kohë Edi Rama është në zyrën e kryeministrit, nuk do të ketë as drejtësi dhe as demokraci. Banditët, kriminalët dhe ajdutët do të sundojnë Shqipërinë. Krimi dhe Edi Rama janë të pandashëm. Që të largojmë krimin, duhet të largojmë Edi Ramën. Shporja e ajdutit psiqik dhe bandës së tij është jetike për sigurinë dhe jetën e çdo familje shqiptare. Kështu është shprehur kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në deklaratën e tij e bërë publike sot në rrjetin social Facebook.